بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirë plot. Falëndërimi i takon vetëm Allahut krijuesit gjithësisë. Vetëm Allahun falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatin ton dhe urimin më të mirë ja përcjellim të dashurit ton Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes së tij të nderuar dhe kushdo që e ka ndjekur, e ndjek dhe do të ndjekë udhëzimin e tij sallallahu aleyhi wasallam deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar në fenë islame, Allahu subhanahu wa ta'ala na mundsoi që edhe sot në këtë ditë xumaje të jemi në audiencën e Allahut të madhëruar, të jemi në momentet në cilat me lajket e Allahu subhanahu wa ta'ala i rrethojnë xhamit e besimtarve musliman kudo që falen në botë dhe luten pa pushim për ata që ti falin dhe të mëshirojnë. E falendrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala që na mundsoj që sot në këtë ditë xumaje të jemi në xhami ku shumë nga vëllezërit tan, nga miqtë tan, nga të afërmit tan, nga besimtarë dhe besimtare që njohin nuk janë prezent. Allahu i ka sprovuar ata dhe ne sot alhamdulillah na ka mundsuar që të jemi në xhami, në safet e xhamisë. Vëllezër të dashur, do ta filloj hutben e kësaj xumaje aty ku lash vazën cilin po flisim për para e zanë. Ne, Allahu subhanahu wa ta'ala na ka begatuar me islam. Ne ka mundësuar që ne ditën dhe natën të themi papushim e shhedu an la ilaha illallah wa ashhedu anna Muhammeden abduhu wa rasul. Të deklarim që Allahu është një dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi sallam është rob dhe i dërguar i ti. Kjo në këndvështrimin si musliman. Por në të njëjtën kohë, alhamdulillah, Allahu subhanahu wa ta'ala, ne si shqiptar na ka begatuar gjithashtu, edhe me fenë e nderuar, fenë e Allahut, fenë e pranuar, dhe dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala, fenë islam. E cila tek populli jonë, jo vetëm se është përqafuar si natyrshmëri e zgjuarësisë, menqurisë, traditave dhe naturalitetit tonë, por në të njëjtën kohë ka shërbyer dhe si një mburoj për të mbrojtur kufijtë tonë territorial gjatë gjithë viteve dhe luftrave të vazhduara prej këtyre shumë dekadave dhe shekujve që kanë kaluar. Elhamdulillah, populli ynë i ka kaluar dhe i ka ruajtur dhe shruajtur nga asimilimi i tij. Që të gjithë studiuesit shqiptar pa përjashtim e pranojnë dhe deklarojnë atë. Dikush me duke e shfaqur dhe dikush nënse thot që me të vërtet feja islame është një element i rëndësishëm në ruajtjen e vlerave dhe traditave tonë. Dhe unë kam bindjen që kjo fe cilën ne kemi përqafuar do të na ruaj edhe këtu ku jemi. Do të na mundsoj që ne edhe për disa dekada të tjera të vazhdojmë bashkërisht me niprit dhe mbesa tona dhe pasaf se tanë të arruaj më tradit të bukur që Allahu subhanahu wa ta'ala në mundsoj.
Dhe këtu është një ndryshim i madh midis nesh, që e besojmë Allahun subhanahu wa taala dhe përpiqemi ti praktikojmë rregullat e tij sipas mundësive dhe kushteve që ne na i ofron ambienti ku jemi duke jetuar. Allahu subhanahu wa taala na begatoj, na solli mirësi dhe na mësoi që ne në gjuhën shqipe të flasim xhami dhe këtu të mblidhemi dhe për të vazhduar më tutje traditën tonë të trashëguar. Pra kjo mirësi i ofrohet vetëm besimtarve musliman. Ata njerëz se cilët nuk janë të prekupuar për islamin, nuk janë të prekupuar për jetën e tyre familjare dhe individuale dhe për trashëgimtarët e tyre, ato shumë shpejt do të asimilohen dhe do të harrohet vlera e tyre, do të harrohet emri i tyre dhe sidomos e atyre njerëzve që në të madhe të rrasin patriotizmi me emër të madhe të rrasin për kombin, për traditat, për vlerat dhe kur vjen fjala për islamin dhe muslimanët, ata vetëm vrerën zjerrin nga gojët e tyre. Vlezër të dashur, a nuk është kjo fej kaq e bukur, që në orienton që ne t'i ruajmë fëmijët tanë? A nuk është kjo fej cilë në orienton ne t'i edukojmë fëmijët tanë? A nuk është kjo flerë, kjo fej që në orienton që ne t'i ruajmë dhe kujdesimi për komshit tanë? A nuk është kjo fej cilë në orienton ditën dhe natën, babën dhe nanën shumë t'a duam? A nuk është kjo fej cilë në orienton ditën dhe natën që ne vlezërit dhe motrat tona shumë t'i duam? A nuk është kjo fej që njëriut nevojtar ne t'i ndidhimi gjithmon pranë? A nuk është kjo fej cila ne në orënton që të sëmurët tanë kudo që t'i kemi t'i shërbejmë të kujdesemi për ta dhe në ndim t'i dhim? A nuk është kjo fej cila në orënton dhe në dërgon dhe në dëftyr në bën që të vdekurit tanë kur largohen nga kjo dunja t'i për cilë i mendera ashtu si që meritojnë në ta? Pra vlezër të ndëruar, kjo fej ka që e kompletuar është edhe ajo fej e cila ruan dignitetin dhe i sfidon të gjitha ta njërës jëtë në emër të kombit, vetëm se mashtrojnë vetë vetë dhe tyre, mashtrojnë familje dhe tyre, mashtrojnë media dhe opinionin gjdo dit, duke menduar se janë njërësit që me të vërtet ju dhimësit kjo komp. Vlezër të ndëruar, ata njërës jëtë pretendojnë të tilë vetëm se gënjet. A i njëri cili e donë kombin, kujdeset për djalin dhe vajzën e tij ta edukoj. Ai i cili e don me të vërtet kombin e tij, kujdeset për nipin dhe mbesën ta edukoj. Ai i cili me të vërtet e don kombin e tij, kujdeset për vajzën, për motrën, për vllajën, për të afërmit e tij, që ti edukoj, ti rrisi dhe me frymë të mirë edukative ti edukoj në këtë botë. Mirë, po çfarë mund të thuash për njëri që pretendon se është patriot dhe mendjen e tij e ka vetëm tek veprimet e liga? Çfarë mund të thuash për një person i cili mendon dhe pretendon se është patriot dhe me punën dhe veprën e tij kur nuk interesohet për fëmijët e tij? Çfarë mund të thuash për një njeri i cili pretendon se është patriot kur fëmijët e tij janë bërë më zi se sa e zeza me edukatën dhe sjelljen e tyre? Vëllezër të nderuar, ka ardhur koha dhe po ka lënë koha që ne si musliman besimtar, musliman shqiptar që jetojmë në këtroje ti vendosim gishtin kokës tonë dhe të mendojmë seriozisht. Çfarë do të bëhet me ne? Çfarë do të bëhet me djemë dhe vajzat tona? Çfarë do të bëhet me nipër dhe mbesa tona? Çfarë do të bëhet me shoqërinë tonë? Çfarë do të bëhet me të ardhmërit, me pasardhësit tanë, kur ne do të jemi tretur nga kjo tokë në cilën jemi duke jetuar? A e vendosim gishtin kokës dhe mendojmë? Apo thjesht ne jemi bërë si shtotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim që shumica e njerëzve që jetojnë mbi sipërfaqen e kësaj toke janë kthyer si shembulli i kafshës? Bel thot Allahu subhanahu wa ta'ala bel adallu minha, thot Allahu subhanahu wa ta'ala këta njerëz janë kthyer si puna e kafshës, si shembulli i kafshës, janë edhe më keq se sa kafsha. Vëllezër të nderuar, me të vërtetë ne duhet punojmë ditën dhe natën që të sjellim rrisë për fëmijët tanë. Me të vërtet ne do të punojmë dhe të sakrifikojmë gjithçka që të kemi një letër, një jetë të lumtur sipas asaj që Allahu subhanahu wa taala na ka orientuar dhe na ka sugjeruar në Kur'anin Kerim. Mirë, por nuk do të thotë që kjo jetë e cila na ka marrë përpara dhe vrapojmë pasaj ditën dhe natën për të marrë gjithë mirat e saj dhe asnjëherë nuk kemi për të marrë, na mashtroi dhe na largoi nga jeta e kësaj dunjas. Na largoi nga jeta e takimit me Allahu subhanahu wa taala. Kur nuk do të na mashtrojë jeta e kësaj dynjaje. Njerëzit në këtë botë vrapojnë të gjithë papushit. Dhe pjesë e mirë e jona e komunitetit ton, ëndrrën e tyre fillestare e kanë ta ndërtojnë një shtëpi të bukur në vendlindje. Ta ndërtojnë një kështjellë që banorët e lagjes ton, që filani e ka bënë një shtëpi të madhe, bravo e qoftë.
Ne jetojmë që të blejmë ara sa më shumë në vendlindje, që komshit tonë na kenë zili dhe thonë, filani u babej. Ne kemi dëshirë që kur shkojmë në vendlindje të blejmë makinat ku janë më të mira dhe t'i tregojmë dhe kashillik t'i bëjmë shokve dhe miqve ta. Ne kur nuk e shikojmë të konceptojmë ideimin tonë dhe këndvështrimin tonë që të lavdrohemi të këfarefisi jonë, të kniqë tanë që fmi tanë dhe djem tanë e kanë bërë shkollën në universitetin më të mirë në botë. Pse nuk do tjetë kjo destinacioni ju? Pse do tjetë destinacioni jonë me parimin që thonë babalarë tonë në përgjësi, ti lënë trashgjimi fmive? Nuk ka trashgjimi më të mirë për prindin që ti lënë fmis ti se sa diturisë. Nuk ka trashëgimi të mirë se sa një diplomë, jo letra që e merr ai, por edukata dhe kultura dhe dituria që e fiton në shkollën kudo që shkon. Pra vëllezër të nderuar, e tham në fillim dhe themi tani, ka ardhur koha që ti vendosim gishtin kokës. A nuk do të ishte mirë që sot shqiptarët, musliman apo shqiptar përgjithësi në Zvicër dhe këtu ku jetojmë kishin një shkollë të tyre, ku fëmijët tan të mësonin ABC-n në gjuhën tonë, ku fëmijët tan të mësonin fenë Allahu subhanahu wa taala. Ku fëmijët tanë të rriteshin dhe të edukoheshin me standardet bashkëkohore, cilët i ofron vendi dhe kuvendi ku jemi. A nuk do të ishte mirë që të rritë tanë të studionin në shkollat mesme që ne t'i kishim këtu? A nuk do të ishte mirë që pas 20 vitesh, po ta shikojmë lartë, që një prej dhe mbesa tonë të martohen me njëri tjetrin, sepse në shkollën cilën ne do t'a ndërtojmë, a ta do t'njihen vetëm me shqiptarë dhe muslimanët në përgjësin veçanti? Pra kjo është vëllezër të ndëruar sfida që ne kemi. Nuk është sfida jonë që ne blejmë vilan ku jemi në vendlindje. Nuk është sfida jonë që ne blejmë shtëpi këtu ku jemi. Sfida jonë është që ne fëmijët tanë të edukojmë dhe ky do të jetë preokupimi kryesor i ditës tonë. Në fund të kësaj hutbe ju orientoj dhe sugjeroj ju dhe vetëm ti në radhë parë që bisedat tona të përditshme në tavolinat tona kudo që jeni, kudo që diskutoni të jetë hapja dhe edukimi i fëmijëve tanë me anë të një shkolle ku të promovohen dituria e cila është më e mirë dhe mund përzgjidhet më e mira në të njëjtën kohë promovohet dhe dituria islame, promovohet dhe gjuha jonë, të promovohet edukata jonë, tradita jonë dhe gjithë ato gjëra të mira të cilat do të na shërbejnë në botën cilën do të jemi nën varr pranë Allahut subhanahu wa taala, pranë mëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Elusim Allahun na falet, na mëshiroj. Në rrugën e drejtë na udhëzoj. Gjunahet tona që bëjmë ditën dhe natën në ifak. Elusim Allahun subhanahu wa taala që rinim ton veçantin rrugën e drejtë ta udhëzoj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që mendjet tona të shkuara nga mbrapa Allahu rrugën e drejtë udhëzoj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që syt me realitet shikojmë të e hap dhe të nxjerrojmë. Elusim Allahun subhanahu wa taala me emra dhe cilësitë e tij të veçanta që namazin e kësaj xhumaje kabull na bëj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që smurin mesin ton, Allahu t'i falë ti mëshiroj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që vilezrit motrat tona të afërmit tan, që i kemi në shtëpi tona në punë dhe kudo që janë, Allahu t'i falë ti mëshiroj. Elusim Allahun subhanahu wa taala me emra dhe cilësitë e tij të veçanta, që të vdekurit tan që i kemi në varre, Allahu t'i falë ti mëshiroj. Varret e tyre sot në këtë ditë xhumaje ti bëj dritë dhe nur dhe kopësh prej kopshëve të xhenetit. Elusim Allahun subhanahu wa taala me emra dhe cilësitë e tij të veçanta, që gjithë vëllezërit tan, motrat tona që i kemi në vendlindje, Allahu t'i falë ti mëshiroj. Sëmurët në styre, Allahu t'i shëroj. Ata njerëz që kanë halle, probleme dhe varfëri, Allahu t'i ndihmoj. Ata njerëz që vuajnë për shkaqe të ndryshme të jetës, Allahu pranë tyre qoftë dhe inshallah për ta gjithmonë u kujdes. Elusim Allahun subhanahu wa taala që muslimanët kudo që janë botë, Allahu t'i falë ti mëshiroj dhe nga rruga e drejtë i udhëzoj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që këtë botë plot trazira Allahu drejt paqes dhe lumturisë dhe gëzimit ta orientoj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që dhe ne kur largohemi nga kjo dynja na e marrë shpirtin me shahadet duke thënë ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu. Aqulu qawli